Mesatarisht, 2739 dronjë do të mbillen çdo ditë në Kosovë brenda një viti. Të paktën nëse shkon si duhet plani i presidentes Vjosa Osmani, ministrit të mjedisit Liburna Liu e atit të bujqësis Faton Peci. Në ditën botërore të mjedisit, këta u zotuan se 2022-ta do të gjej vendin me 1 milion fidan të rinjë. Mbrojtja e mjedisit është prioriteti ynë i përbashkët. Prandaj kemi bashkuar forcat për të filluar kampanjën në përmjet së cilës synojmë mbjelljen e 1 milion drojmëve gjatë muajve në vijim. Kjo po bëhet për shkak se dëmtimi i hapsirave pyjore ka shënuar rritje. Shpëllëzimi në vendit tonë ka rritur nivele shqetësuese e ndotja ajrit mbetet një ndër problematikat kryesore ndër vite. Mbjelljen e pemëve e promovoi edhe kryeministri Albin Kurti, por ky bëri thirrje që në ruajtje të mjedisit të mos përdoren mbeturinat e ngurta. Ka nevojit në rrëth 500 vjet për të zhbërë një qese si kjo. Rritja e mbeturinave të ngurta që prodhon njeriu dhe ngadalësia me të cilën treten ato, është një alarm se po shkatërrohet mjedisi. Liderët kërkuan edhe ndihmën e qytetarëve që ambienti të mbahet sa më i pastër për të mirën e përgjithshme.